Edhe një tjetër së bashku ndjekës të MC në televizion me pjesën e dytë gati për të nisur tashmë, lëm pas një pjesë të parë mjaft interesante, mjaft luftuar me rastet që nuk munguan për dy skuadrat, por rezultati sidoqoftë që do të qëndronte i pandryshuar, i paprekur 0-0 me 45 minuta të tjera që na presin tashmë për të shijuar dhe përjetuar sa i përket fraksionit dytë të këtij takimi. Me dy skuadrat që padyshim do të kërkojnë të thyejnë të barazim pa gola, gjenë një mënyrë për shkuar drejt rjedhës me topin e parë që do të niset sa i radhe nga lojtarët e Erzenit. Kontrollon kronometri bërë të fundit Emanuel Arusta për të sinjalizuar, për të vërë shulur dhe për të dhënë startin kësaj pjesë dytë. Erzeni cili përpiqet ta nis në përmjet qarkullimit. Sadiki, Atanda, Atanda më përpoqe dhe Miana në fund, pastaj të më gjithë të këthet shumë metra pas tashmë i kërështë në vendin e shkaktimit e ati fallu. Malota, Turise, edhe një të tërë Malota, Lazevic, shkojmë këtë shansë, mjaft mirë Mihana, pritet një pasim për e ti Mihana, përpoq të zgjidhte vetë në përmjet kësaj goditje, nërkoj që ishin disa alternativat, ishin disa mundësit, nuk zgjodhi asnjë për e tyre, por zgjodhi të mbilte vetë konkludonte në një të aftësive ti atë aksion në ndreca. Edhe një tjetër në ndreca Dulise, shkëma mjathe për mbajtur e Ignatia, nuk nëzitohet, nuk e ka atë nëzitimi, nuk e ka atë entuziasmin, atë grintën e skuadrës e Erzenit të diktuar në dështëta edhe përshka këtë pozicionimit në tabelën e klasifikimit. Me 28 pikë të siguruara, 34 është Teuta e vendit 8 aktualisht, dhe në rast një 3 pikëshit do të shkonte në 3 pikë diferenza, duke qënë aty shumë pranë në atë rezultat të ditës djeshme që ndështëta ka vështirësuar logaritë e skuadrës e Erzenit me Laçin që triumfonde në transfer 0-1 për balë Treutës, duke gjetur një 3 pikë shumë mjaft rëndësishëm dhe duke u gjitur në kuotën e 35 pikëve. Me Laçin që ishte edhe kundërshtari më i afërt deri dje me skuadrën e Erzenit. Malota, Fangaja, shkëmba dhe ndërhyrje e Mihanës është i sakt. Spaju, Ibrahimoglu, pasimi mjafti mirë dhe shmo, Ibrahimoglu përpiqet ta orientoja top drejt qëndrës. Shkëmë dhe hapin janë atjetër të Malicit, më lë për Peposhin nga dalë topik të fundit, por është i gatshëm edhe Fangaj.
Atanta. Zeka Malliqi. Projektet është pas tashmë Sadiki. Vjen Malluja. Karimanović. Sadiki Malluja. Sërish Sadiki. Në dyja skuadrat që kërkojnë të mos të rezikojnë, preferojnë pasimet e sigurta për piqen të luen horizontale, pa tentuar të vertikalizojnë. Në ndjen në edhe në presion të shmë dhe portieri skuadrës Erzenit pas ati presingu, pas ati avancimit shpejt të Drame, duke dërzuar topin, duke dërguar jashtë vjeve kufizuese. Ibrahimoglu, përpiqet të hyjë në një driblim me aksionin që vijon tashmë për skuadrën e Erzenit. Blazevic. Mikone, lëviz mirë dhe ka fall në fund. Ka fall në fund shkaktuar nga Durise. Do të shkohet edhe me këtë karton të verdhë qendërmbrojtësi i Rogozhinasve. Një situatë standarde tashmë shumë pranë zonës së rreptis, që padyshim ngrohet edhe zemrat e gjithë tifozëve të pranishëm stadium, të karikuar në çdo moment që skuadra e tyre kanë dispozicion një situatë standarde në afërsi të zonës kundërshtare. Por në mendje për të parë se si do të shfrytëzohet kjo mundësi nga të besuarit e Alfred Deli Alisit, është takim Zeka Prantopit, që në pesë lojtarë brënda zonës e rrepsisë Mikone dhe Malluja që janë në afërsi të zonës 60 metrave, por janë pesë lojtarë brënda zonës. Le të shohim tashmë. Zeka e tenton vetë, e tentoj vetë një goditje. Në shojmë edhe njërë tjetër në përmjet për sëritjes me Alen Sherin që thjesht e shoqëron ato Peposhi. Peposhi e lë për Mihanën në tjatë, vjen në Malluja dashmo. Malluja një përpike për të dërguar topin brenda zonës. Zeka është i vetëm Zeka në atë përpike. Shikojmë edhe Sherin dashmo që ka mbetur i vetmuar në atë zonë, i detyruar më pas për të alarguar dhe top, duke marrë parasysh edhe afrimin e lojtarve të skuadrës kundërshtare. Sadiki. Atanda. Karimanović, shkëmë edhe në nënshqetësimin e Spahiut, por ka shkaktuar faull këtu në fundit. Erzeni që kërkon të niset me shpejtësi dashmë, nuk ka kohë për të humbur. Peposhi, shkëmë hapësirën në dispozicion, në Mihana, pritet edhe krosimit, janë dy lojtarë që afrohen. Peposhi, krosimi vjen i lartë, drejt zonës. Mbrojt mirë, Egnatia. Me lojtarët që mbrojnë mirë pozicion dhe tyre, duke bërë ashtu si që duhet dhe tyre të mbrojtë, se dhe tyre defensive. Zenulaj. Lëviz mirë, ka rritur lërë pasa për një moment edhe Mikone, një duel midis dy numërave 17 të skuadrave respektive. Ibrahimoglu, Albano Aleksi. Aksion që vion kralë majtë sur me dëshmo me Ibrahimoglu, një përpjekje e këtit fundit për të dërgur top direkt zonës, nuk e rindot gjeja së një nga shok të tit skuadrës.
Shkime dhe tifozët Shiakas që kërkojnë që Hasan Belli të nëzitoj dhe shmë. Kërkojnë nga skuadra e tyre që t'hidhet më njëherë përpara, nuk kanë kohë për të humbur. Kërkojnë një fitore sot me një parazim që padyshim do t'i bante të vagota shpresa e tyre për një qëndrim në Bisnet Superiore, për tentuar një bilet për në sezonën e tyre të 8 në Ligën Elitare të Futbollit Shqiptar me 7 pjesëmarrje në Superiore për skuadrën e Erzenit. Mëllugja. Atanda Karimanović Sadiki. Atanda. Edhe një tjetër Sadiki. Karimanović. Aleksi. Karimanović. Atanda. Thënë edhe një tjetër pas topin Sadiki. Mëllugja. Përgjigjen për të nisur përpara. Karimanović. Atanda. Mëllugja. Shkëmë edhe topin e gjatë për para në kërkim të Peposhit. Topi që mbetet në këmë dhe Peposhit lufton fort për t'ja marë nga të trime top Spaju. Nuk ka zgjë, është konzoruar gjithë shka regull, por e dorëzon shumë shpejt topin edhe Mihana nga të përpike për të avancuar për para. Aleksi. Ibrahimoglu. Spaju. Spaju vjen në kërësimi ti Drame që u përpoj që ta kontrolonte nësi në vështirësin vakt. Më vështirësi u zjata për ta kontroluar ato, por që dhe qoftë pa rezultatin e kërkuar në fund. Zeka. Vjen dhe pasimi i mirë i Migonës, por që lecohet nga ana e Tarveru Gjinas e në kontrolin e Ibrahimoglu i top Fangaj. Fangaj shikojmë dhe insistimin e Shiakasve në fallin e shkaktuar në fund nga ana e Fangajt. Mjaft karikuar edhe tifozët e pranishëm në stadion. Revoltuar edhe tifozët Shiakas me Sebastian Spajun. Arqyja me të mister Mëllugja. Jetë një karton i verdhë edhe për Spaju. Mëse dhe përshet të interakcionit ti me tifozët.
Ndaj 60 luajt me situatën që vjen të bëhet gjithnjë më tensionuar midis tifozëve Shiakas dhe Sebastian Spajut. Këtë kartoni kuq për të, vërtet i të vazhdueshme. Në stilin e mjet tifozëve. Por, Emilia Rustaj që duket e bindur tashmë. Në tre lojtarë për anë Emanuela Rustës, shkon për ndarë diçka dhe Mihanën. Me Spajun që vazhdon të qëndroj në fushët e blertë. Në të kuptohet që nuk të shivon të lërë fushët në satë duket. Banu Aleksi që vijon të protestoj, vijon përëndimet e ti, duke të mjaft i revoltuar tashmë dhe Renato Malota, kapiteni i skuadrës, duke të mjaft i revoltuar, i provët edhe pranë, në vëzhguesit e Vispeza, cili përpiqet të aqartësoj lidhur me këtë situatë. Kujtet që situatë atë që të sot në mënyrë që jetë mundur edhe vazhdimi i më teshëm i takimi. Në situatën që vion të agravojnë në tis tifozve, lojtarve. Shkën dhe Malota dashme pranë, Emanuela Rustës, për dyshim një zidhje gudzim shme duhet të në ajo e saja. Për atë karton të nxjerë ndaj Spajut. Shumë në këtë moment në Spajut një gjohë pa të kishtë një interakcion edhe me tifozët, për tuket i pindur për të mos del nga vëzhe lës. Parësisht dhe është ndëshkuar në Malotën i cili përpiqet ta bindë për të lërë, për të lënë fushën e lojës tashmë, nuk ka zgjidhje tjetër në verdiktin e kryesorës që padyshim mbetet ligj në fushën e lojës. Që i kërkon Spajut të lërë fushën e lojës për shkak të aty veprimit të tij dhe aty që si ti ndaj tifozëve të Shiakas, nuk duket as pak i bindur. Sebastian Spaju në Malotën dhe Fanga i cilët përpiqen të lënë fushën e lojës. Momenti për të parë dhe një zëvëndësim të shmë me Lirë Tetovën i cili përpiqet ta qetësoj sa të parë. Janë aty në çdo moment për të garantuar sigurinë dhe integritetin e gjithë lojtarëve. Moment pauze që është frytëzuar edhe për gjithë lojtarët musliman në kohën për ta gjëruar që ka përfunduar dhe për ditën e sotme. Është momenti që edhe ata të konsumojnë diçka. Lidhet Montenegro në fushën e lojës dhe Ahmetaj që merë vendin e Zenulajt. Bëhet gati edhe Joel. Thank you.
rënë këtu sfida edhe për Ibrahimoglu. Me Joel që merë vendin e ti, kanë qenë tre zëvëndësimet me njërshme nga ana e Ilirë Tetovës, kërkon të kompensoj diçka, të mbyllë disi më mirë ndoshta edhe hapësirat e lëna në dalja e Sebastian Spajut. Bën një ancor që i takon skuadrës së Ignatias. Dreca. Dreca përpiqet me vënë ansore që i takon Erzenit më pas. Malici që nisë me duar Ametaj futur si një zëvëndësues vetëm pak momentën më parë, merr te vendin e Zeynullajt. Pritet një pasim Sadiki. Edhe këtë topi larguar me forë, sa shmën nga ana e Hasan Belli. Ndulise. Ruana edhe zotrim me topit Montenegro. Në shqesimin e dy kundërshtarve ja doli të ruan dhe posedim në ati topi. Kuton në teren në gjusë më vushën kundërshtarë dhe shmën skuadra e Erzenit. Përndot edhe për një falë shkaktuar, por nuk ka zgjë me lojnë që duhet vijojme një rëbëni ansore që i takon skuadrës e Ignatias. Luhet me shumë, me intensitet, tashmë me shumë grind. Ma të karton të kuj që pa dyshim ka ndikuar goxha në dinamikën e kësaj sfide. Në përjetimet në mbushtën e lojës. Mihana. Vjen dhe krosimi drejt zonës, sa duni se që ja ka dalë një farë mënyrë për të larguar ato. Duni se. Dreca. Piqet e Montenegro, por është i saktë Sadiki. Decisiv i vëmendshëm në ndërhyrjen e tij. Me Erzenin që ka në favor tashmë dhe superioritetin numerik, por me për të parë, nëse do ta shfrytëzon ashtu siç duhet, është një mundësi mjaft e mirë për Shiakasin sa i përket këtij takimi. Në rast se kërkojnë të dalin me një 3 pikësh nga kjo sfidë. Pasimi që është i gjatë, Mihana që ndjek afrohet ndresa pranë tij. Mihana vazhdon të ketë Tomi zotrim, fillet më në thellësi, Erzeni pretendon për një 11 metër tashmë. Kërkohet një penalti, por Rusta që lejon vazhdimin e lojës. Nuk ka patur asgjë sipas saj me Ignatin tashmë që kërkon të hidhet në kundërshtim përpara. Montenegro është i shpejtë
më lugje që ndjek dhe ka rritur të mbyll. Fantastika, Donald më lugje. Qa që shqetsime të shmu. Edhe Montenegro, por shikojmë edhe njërë tjetër përmjet përsëritjes. Ka qenë ky momenti me planin disi jo të qartë, duke bërë disi të vështirë për ta dalluar, është ky kontakti për të gjykuar, nëse ishte i tillë për të konfiguruar një 11 metrësh, një penalti në favor të skuadrës Erzenit apo jo. Momenti për të parë një zëvendësim. Kadriu që do të jetë në hyrje të lojës tashmë. Kërën këtu sfida për Amir Karimanovic, kërkohet shpejtësi dashmë. Është Kadriu ai që mund tjetë një armë e fort për skuadrën Erzenit në këtë aspekt. Fangaj. Më lugja bën mirë me top 3 kuperuar, mundësi kundër sulmi dashmë për skuadrën Shia Kase. Vjen Maliqi nga krau i djathtë. Mihana, shkojmë krosimin me Aleksin fund që ja ka dalë për të larguar ato minuta mjaft mira për skuadrën e Erzenit tashmë. Atanda, Sadiki, Peposhi, Kadriu, ndërhyrje nga pase Fangajt që konsiderohet e gabuar. Duke i dhënë në Shiakasve dhe këtë godit dënimi. Shikëm edhe njërë tjetër në përmjet të përsëritjes, ishte kjo ndërhyrja e Abdunaim Fangajt. Me forcat shtuar Erzeni tashmë në zonë, kërkon të rrezikoj, kërkon të jetë akoma dhe më tepër kërcënues për të shtuar dozën e përpjekjeve në këto minuta të mbetura. Sadiki kthehet shumë pas topit tek portieri Hasan Belli dhe Erzeni që duhet ta nisë edhe njëherë tjetër nga e para, pikërisht me Sadikin. Peposhi tashmë. Kadriu. Nëse ka lëviz mirë me topin zotrin. Kuptohet edhe i pasim i Peposhit. Sadiki. Luat në gjysmë fushën e Ignatias tashmë me Shiakasit që kanë zbarkuar në gjysmë fushën kundërshtare. Sadiki. Mikone. Peposhi. Më luqa. Pasimi mjafti mirë drejtë Peposhit. Devijohet në fund gana e Renato Malotës. Goditje nga këndi që i takon Erzenit. Ne shikojmë edhe njërë tjetër këtë dalje të Shiakasve. Edhe tifozët që e kërkojnë me dojë mos një gol. Kërkojnë me dojë mos i tre pikësh. Kërësimi që vjenë në shtyllë në para. Kujteset mëtej edhe Ametaj për të larguar. Shikojnë Montenegro shumë i shpejt. Ametaj që përret për para. Një pasim në rëti që mund tjetë një ide mjaftë e mirë, por vonohet disia i pasim duke sill dhe humbjen e ati topi. Nuk me në ndërë si që duhet. Zeka dhe Mikone kësa e radhe. Nuta e 75 të lojës që luet
0-0. Shfaq që shqetësime edhe drejtësa tashmë. Do të kërkohet edhe ndërhyrje e stafit mjekësor të skuadrës së Egnatias. Shikojmë edhe Telia Lisi që nuk e zë vendi në pankin, ndërkohë nga ana tjetër duket vërtet i qetë e të lirë Tetova. Vetë më e vështirë, shumë më e vështirë për skuadrën e tij me një lojtar më pak përballë një skuadre me kaq shumë grinë si Erzeni. Malota. Dulise. Ameta. Montenegro kontrollon topin për ta lënë më pas aty tek Alexi. Fangaj kontrollon topin në nënshqetësimin e Kadriut. Fangaj kërkon hapësirën për të krosuar deri në fund për Poq. Bëhet gati edhe Rama për të hedhur në fushën e lojës, të marrë vendin e Fernandos. Bëhet gati zëvendësimi i katërt për skuadrën e Rogozhinase. Moment pauze që shfrytëzohet edhe nga Delia Lisi për dhënë këshillat e nevojshme për tjetë. Pyet me dorë të rokitje edhe Fernando nga tifozët e Egnatias të pakt, por padyshim mjaft karikuar, mjaft energjik gjatë gjithë sfidës në mbështetje të skuadrës tyre. Ta bën që në fund përfundon jashtë dhe sheri që ka mundësi tashmë për të nisur tie nëpërmjet një rivonje fundore. Me Ramën të hedhur në fushën e lojës, të aktivizuar për 235 minuta këtë sezon, është ndeshja e 7 që aktivizohet në këtë edicion të Avistet Superiore. Një numër i konsiderueshëm, vëdullisë është aktivizuar këtë sezon për skuadrën e Egnatias, por lajmi më i mirë është numri i futbolistëve shënues. Janë 10 futbolistë cilët kanë arritur të gjenë rrugën drejt rrjedhës dhe janë 20 futbolistë të aktivizuar. Nga ana tjetër tek Erzeni kemi 22 futbolistë aktivizuar, 7 prej cilëve kanë qenë edhe shënues. Dhe Malota që u përpoqet deri në fund për të mbrojtur atë top me Kadriun që insistonte deri në fund. Sherry topi larguar, disi ullet, por si dhe qoftë Erzeni që është aty. Minuta e 80 e sfidës 0-0 në arenën e Demave, 10 minuta të mbetura nga përfundimi i gos rregullt. Alexi Sadiki Maliqi. Maliqi edhe vështrimin drejt zonës, por më pas e lë ato për Mikonen Mëllugja. Peposhi
Atanda. Sadiki. Që më zjatët Aleksi. Lufton fort dhe shpërblet për atë insistim tim. Rama eziton disi, por më pas ka arritur gjithë këtë pasim drejt të Joel. Me këtë të fundit që nuk arrin do të amarë, ashtu si që duhet, topin zotrim. Malishi. Krosimi dhe kotitja në fund e redon Mihanës, çfar shansi në dispozicion tin. Dhe shikojmë edhe njërë tjetër këtë gotitje me kokë të Mihanës. Nuk arriti do të kishte shënjestën e dur. Një ton Mihana, 24 vjeçari, i cili ka rritur gjej rrugën drejt rrjedhës në 5 raste në këtë sezon. Sherry. Asim më tepër se një rivëni ansore që i takon e Gnadjes. Dashme me Ramën e cili kërkon të njësë tjetë për para. Peposhi. Ameta. Rama. Fiten metra për para. Adritarët e Ignatia si intereson për të mbajtur sa më largë kundërshtarët tashmë. Rama kërkon që një kontakt me kundërshtarin për siguruar edhe një godinë nga këndi në fund me lojnë që vion më të Mihana. Të patur fal, që gëmë në duke të spath ki pindur edhe Albano Aleksi. Shkëm goditjen qëndrore, rinta neutralizoj dashmo Alen Sherry. Shkëm edhe njërë tjetër goditjen potente, por nuk has vështirësi Alen Sherry për ta kontroluar ato. Rama që mbetet i shtrirë, marrin ndërhyrje nga pas. Do të ngrihet tashmë Rama. Minutat që vijojnë ndecin. Duke na afruar edhe me një më shumë edhe me fundin e kohës rregullt. Rama e kontrollon fillimisht për të provuar, u pas një goditje. Provon edhe i fatin tashmë. Ndoshta edhe pozicioni nuk ishte më i voliçme apo momenti për si e qoftë e tenton. Molluqa. Peposhi. Migone Sadiki. Atanda. Kadriu. Elan të majtë për Peposhin. Krosimi që vjen i lartë drejt zonës. Garu largoj fangaj Migone Sadiki. Vazhdon përpiqje Terzeni, kjo goditje! Çfarë goli! Agim Zeka
shpërthe në fest të arena e temave. Lëtë shtangur Alen Sherin ka rritë të realizoj në një mënyrë fantastike. 1-0 Erzeni. Çfar super goli. Një gol pa dyshim gjë. Do da mbaj me gjatë Gim Zeka. Për rëndësin, për emocionin, por gjithashtu dhe për bukurin e ati golit realizuar. Duhet të shijojmë edhe njërë tjetër. Edhe tifozët të jërë zakonshëm. E shikojmë edhe njërë tjetër. A i topi kontroluar dhe në fund goditja. Me Sherri një mbetet i ngurosur nuk lëviz. Bedi shtangur nuk mund bëjt dhe dhe zgjënda i asaj perle të Agim Zekës. Goli i 5 sezonalit në avantazhin e Erzenit. 1-0 në minutën e 86. Për disa minutash në superioritet numerik edhe për shkak daljes me karton të kuq të Sebastian Spajut, një shtysë e madhe, një bonus i madh për Sheagasit në këto minuta duke luajtur me një lojtar më tepër. Por mbetet për tu parë edhe përgjigja e Egnatias që padyshim do të kërkojë të bëjë diçka. Nuk e del dot Rama por gjetur një pasim. Minutën e 87 që luhet dashmë. Edhe 3 minuta të mbetura nga përfundimi i kohës së rregullt. Sadiki Maluqa. Tanda. Shkëmë Joel Arin të rigu bëroj topin. Peposhi. Aleksi. Topi rigu bëruar mjeftë mirë nga Maliqi. Mundësi e mirë kundër sulmi. 2 kundra 4 tashmë. Erzeni që vijon më tej me Zekën që nuk arriti do të asistonde. Pritej edhe një tjetër një pasimi ti, por e humbet topin në përveke për të avancuar më tej. Aleksi, Arama, Joel, patur një ndryrje nga pas. Sadiki Maluqa. Mikone. Shumë qetë Erzeni tashmë me një tjetër miso për të menaxhuar, për të mirë administruar këtë rezultat në këto minuta të mbetura. Ametaj nuk arrin të kontrollojë ashtu siç duhet Fangaj. Sadiki. Sadiki. Minuta e fundit e kohës rregullt. Pasimi që është i gjatë për para Fangaj. Mbetet aty topi me Kadriun që përpiqet, por Fangaj që është kelmona topi me forcë.
për të parë edhe minutat shtesë, cilat kanë përshtymin do tjenë të konsiderueshme, duke marë parasysh edhe pauzat, veçanërisht atë moment, atë episod me Spahiu, të regon pak nga klasi i ti edhe Alfred Delialli, si janë 7 minutat shtuara. Malota. Shikojmë mundësi e mjaftë e mirë Zeka, por Tulise i kaçëm. Mund të ishte një gol lokauti tashmë për skuadrën e Ignatias që me 6 minuta në dispozicion të paktën shpreson të marrë një pikë nga ky takim, pavarësisht se me një lojtar më pak do të luaj gjithçka për gjithçka, do të luaj shansat e saj për të provuar. Fangaj. Fangaj ka arritur të mbyllë Peposhi dhe në fund Sadiki që largon me forca top Malota. Ametaj dhe mund të vertikalizohet edhe njërë tjetër për të shpasimi me Sadikin që lufton fort dhe ka arritur të pengoj kundërshtarët për të avancuar më tej. Migone. Maliqi shikon të lirë më lugjën për ta dërguar topin pikërisht tek ai Peposhi. Avancon për para. Bjond luaj një loj skurtisht e minuta e parë, pavarësisht gjithë energjive të shpenzuara. Migone. Sadiki. Mëllugja. Rema. Shkëm edhe Kadriën që dje këto më ndërri në fund. Blazevic. Mund vjoj më teja Zeka. Sadiki. Këthet shumë pas stopit e shumë, minuta e 4 shtesë që luet, edhe 3 të mbetura nga përfundimi i kësaj sfide. Moment pauzë që mund shfrytëzohet edhe për të kryer këtë zëvendësim. Shikojmë edhe atë moment me protagonist Alfred Delialisin. Pa dyshim një nga promotorët më të mëdhenj të lojës mirë të kësaj skuadre, të gëndës të reguar në fushën e lojës, merit e pa diskutueshme e tij. Në fushën e lojës, Redon Miana është Kac Bufi që do të marrë vendin e tij. Kërkon forcoja radhë të mbrojtje. Alfred Delialisi kërkon me çdo kush të mbroj këtë avantazh, këtë 3 pikësh të artë, i cili do të çojë diferencën 3 pikë me Teutën e vendit 8. Hasan Belli që e kontrollon. Sadiki. Aleksi. Tulise. Aleksi. Malota që preca në kraun tjetër me Ignatian e gjitha në njësën fushën kundër shtare tashmë. Në papre në shme tashmë që edhe topa tjerë tida në hushën e lojës për të penguar. Vazhdim më tetë lojës, mjafti revoltuar edhe Renato Malota, ma top shkelmuar në drejtim të tifozve të Erzenit, ndëshkohet me këtë karton të verdhë. Nuk mungohen as thirrje dhe shumë nga tifozët Shiakas.
me forcat policore që janë aty pranë në pankin për çdo eventualitet të mundshëm me sigurinë që do të ketë prioritet mbi gjithçka tjetër. Alexi. Minuta e 6 të shtesë që luhet. Pas pak do të hyjmë edhe në minutën e 7 të fundit të këtij takimi. Me Gnatin që gjendet e gjitha në gjysmën fushë kundërshtare, është vetëm Sherri në gjysmën fushë tjetër. Pa problem. Frymarrje, qetësi për Erzeni, për Alfred Delialisin. Shikojmë edhe njërë tjetër atë perl të Agim Zekës, shfar realizimi për e ti. Tëtë një karton i verë dhe për Hasan Belita shmë për shkak edhe vonesës lojës. Topi shkelmuar me forcë prej ti Sadiki. Topi larguar nga ana e Mëllugjës, është gati edhe Ademi, por fillimisht duhet të pritet që topi të shkojë jashtë kufizuese. 7 minuta shtesë të plotësuara, por Ignatia që do të ketë edhe një tjetër shans në sulm tashmë. Malota pretendon tashmë edhe për një 11 metrësh. Malota që është shumë pranë rusës dhe shmë kërkon me do e mos një 11 metrësh. Rama në fund që e dërgon ato pjashtë, pritet merët një konfirmim. Do të marë një konfirmim të shmë nga VAR edhe Emanuela Rusta me dyshen Enea Jorgji dhe Erjon Bylyk Bashi që i vinë në dimes. Për të qartësuar këtë moment në përmjet për sëritjes do të kejë mundësin edhe njërë tjetër për të parë dhe për të gjykuar këtë situatë, këtë episod. Nuk mungon as nervozizmi midis Zekës dhe lojtarëve tjerë të skuadrës e Gnatjes me emocione, tensionin që janë plotësisht të mirë kuptueshme në minuta tilla. E shikojmë edhe një tjetër ka qenë kjo ndërhyrje e Kacpufit me fangan që Bedi shtirë më pas duke pretenduar edhe për një penalti sekondat që vjerojnë tecin. Minutat shtes të plotësuara, ishin 7 tila të akurduara, por aktualisht luhet minuta e 9 shtes të paduruar tashmë edhe tifozët Shiakas nuk ka asgjë. Nuk ka patur asgjë me lojën që duhet vijoj. Atënda. Në shikëm edhe njërë tjetër, ka qënë ky moment, ka qënë ky dueli Peposhi. Dhe gjëtë këtu bërshëllima e trefisht e Emanuela Rustës triumfon Erzeni, një fitore mjaftë e vyrë për të besuarit e Alfred Delialisi të mposhtin 1-0 e Gnatia, në matë super gol të realizuar nga Agim Zeka, një trepikës që i ep shpresë Shiakasve, sa i përket të objektivit tyre mbi etes duke u ngjitur në kotën e 31 pikëve, duke u afruar Teutës vendit 8 e cila aktualisht pozicionohet në 34 pikë, por gjithashtu dhe Laçi në vendin e 7 në kotën e 35 pikëve. Një kampionat pa dyshim i çmendur me emocionet që vijojnë të shtohen gjithnjë më shumë në një ritëm progresiv. Kjo ishte gjithçka sa i përket këtij takimi ndjekës të MCN Televizion. Ju kujtoj që pas pak do të jeni me emisionin Skaner Superior dhe me intervistat e protagonistëve të këtij takimi, por gjithashtu edhe takimi tjetër Skënderbeu Tirana. Vetëm pas pak mos u largoni nga ekrani. Bashkë, mirë të qofshin në tjerë transmetime.